Janë bërë 24 vjetë që nga sulmi i dytë familjen Jashari nga forcat policore sërbe, sulm ky i cili ishte thuajse i fundit, pas atij ku mbetën të vrarë 20 anëtarë të familjes Jashari, përfshirë edhe komandantin legjendar Adem Jashari. Për të kujtuar këtë ditë, homazhe te kompleksi memorial Adem Jashari kanë bërë kryeministri Kurti me kabinetin e tij qeveritar, kryetari Skënderajt dhe familjarët e Jashareve. Ishin orët e hershme të mëngjesit të datës 22 janar, ku përsëri në lagjën Jashari në Prekaz nuk gjendej qetësia. Kjo pasi që një sulm i dytë drejt kullave të Jasharëve u zhvillua atko nga forcat të policisë serbe me armë nga më të ndryshmet. E nga ky sulm mbetën të plagosura vajzat e Hamës dhe Rifat Jasharit. Edhe pas 24 vjetësh, kjo datë e vitit 1998, përkujtohet çdo vit nga krerët e shtetit. Kryeministri Kurti së bashku me kabinetin qeveritar bën homazhe te kompleksi memorial Adem Jashari, ku foli rreth këtij sulmi. Sot janë bërë pra 24 vjet prej kur forcat e shumta policore e ushtarake të Serbisë jam syen gjatë luftës qërimtare për her të par kullës e Jashareve, me qërast i patën plagosur Selvete Jasharin, vajzën e Hamz Jasharit, dhe Ilirjana Jasharin, vajzën e Rifat Jasharit. Për të kujtuar këtë ditë për homazhin në këtë kompleks, erdhën edhe kryetari i Skënderajt, Fadil Nura, dhe ai i kaluarin nga familja Jashari, Bekimi. Nderuam rezistencën e familjes Jashari, përkat se është përvjetorin e rezistencës, e kemi obligim institucional. Bën një rezistencë prafërsisht 45 minuta, ku i zbrapsin ato forcë, atë njësi elite, mund të them, se si pas informacionë flite që ka qenë dhe atë arkani me njësitin e ti. Pas homazhëve, kryeministri Kurti bashkë me kabinetin qeveritar vizituan edhe kullat ku takuan me disa nga familja Jashari dhe shikuan nga afër ndërhyrjet emergjente në shtëpinë e Sal dhe Hamit Jasharit. E ky përvjetor